shqiptare. Jam 100% shqiptare se kam lindur e tjil. Nuk mund të shqiptare. Po, vitimi që në fakt pretendoj që etnia nuk zhvillot brënda ditës, për mund zhvillot në ko, por etnia është. Do me e që shmua të drejtën. Një sekund, do me e që shmua të drejtën që kam lindur me etni shqiptare, të deklaroni një moment etni grekën falë, të deklaroni që ja dini shqiptare, do me e që një ju të drejtën. Pse se ndihem shqiptar, sepse më pëlqen kultura shqiptare. Sepse zoti Miço beson se është çështje e tondierit, jo të qenit. Po që të ndihem. Në qoftë se ti rrokesh nga kultura, nga historia, nga ku di çfarë. Nga ambienti ku jeton dhe deklaron shqiptar. Ju lutem të dëgjoni njëri tjetrin sepse nuk shkoni tek audienca. Se ajo thotë çfarë gjëra antishkencore, thotë etnia është e lindur. Do duhet të respektojmë njëri tjetrin, dialogojmë sepse nuk dëgjoni për audiencën. Në Ballkan, njerëzit do deklarojnë si ndihen. Nëse ti je ndihesh shqiptar, një kushurir i që ndihet në Tiranë shqiptar, kjo është ideja juaj. Le ta dëgjojmë nga zonjën Çuçi deri në fund se ju ju dëgjuan. Nëse ti do deklarosh etninë e gjyshit tënd, jo pra se ai ndihet shqiptar. Për ju është çështje e ndjerit, për zonjën Çuçi e dëgjojmë deri në fund. Zonja Çuçi, që mua më lejon të deklarohem me etni shqiptare. Do deklarohen shqiptar? Jo, në qoftë se ti vjen ashtu si më thua. Jo, më shumë se zhvilloni dhe është çështje e të ndjerit. A kam të drejtë po? A kam të drejtë të deklarohem? Keni të drejtë, zonja Çuçi? Komsi absolutisht jo. Komsia nuk është ndjesi. Komsia lind. Un kam lindur shqiptare siç ti ke lindur ajo që je. Përveç kësaj që doja të specifikoja një gjë. Ju thatë që po harxojmë 17 milion euro kop. Jo, nuk po i harxojmë kop. Dhe nuk po i harxojmë as për ndjesitë e etnisë, edhe as për ndjesitë e fesë, në fakt. Sepse këto dy pyetje janë dy pyetje në 200 pyetje, të cilat i duhen popullit shqiptar për të analizuar dhe qeverisë shqiptare. Sepse se nuk po bën kontë, po bën çfarë kemi apo jo. Me shumë arsye të tjera ta sqarojmë. Censusi është një fotografi, një skanim i territorit shqiptar, i popullsisë shqiptare, për parë cilat janë nevojat dhe cilat janë politika që do të merren nesër nga kjo, parë ka një arsye që bëhet. Nuk bëhet për fen, as për ndjesitë etnike.